Rrihet keq këngëtarja shqiptare, atë femër e ka pushtuar djalli. Këngëtarja nga Kosova, Baby G, është dhunuar keq nga një prej femrave që ajo thot se e ka pasur mikesh. Vajza në fjalë quhet Bleta Gashi dhe sipas këngëtares, ajo e ka sulmuar pa pasur asnjë motiv, e për më tepër, as nuk kanë bërë sherr bashkë. Nga pamjet duket që Baby G është dhunuar rëndshëm, ajt sa i është dashur ndihma mjekësore. Ajo shkrua në foton që ka publikuar vetë. Kam shkuar në spital pasi jam sulmuar nga Bleta Gashi, e cila më sulmoi me 3 persona të tjerë. Ndihem shumë keq që kjo më ndodhi mua dhe dua ta ndaj historinë time me të gjitha vajzat e reja. Kur ti je e suksesshme, ata dëshirojnë të shohin poshtë, por asnjë grua nuk duhet të përjetojë këtë. Dhe un kam njerëz, por nëse jemi vetëm, çfarë duhet të bëja? Ajo më pas në disa postime të ndryshme ka shpjeguar situatën duke thënë se un nuk e prisja nga një person të cilin e kam konsideruar si mikesh. Kemi fjetur dhe ngrëm bashk. As armikut nuk i bëhet kjo, e jo shoqes së ngushtë. Nuk ishte një sherr dhe ajo që erdhi dhe më sulmoi, un ja ktheva dhe nuk dija asgjë. Ajo femër ka djallin brenda dhe duhet t'i qëndrojmë larg. Këtë e ka deklaruar vetë në polici. Nuk e din se ata nuk më lëndojnë vetëm mua, por dhe familjen time dhe miqtë e mi. Dua t'i bëj thirrje të gjitha vajzave të jenë të forta dhe ta mbështesim njëra tjetrën e jo ta sulmojmë nga xhelozia që kemi. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.